Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se takohemi në Argument. Numrohen ditët deri në vendimin përfundimtar nga Bashkimi Evropian se a do të fillojë vendi bisedimet e shumë pritura me BE-n. Si mund të interpretohen pritshmëritë e vendit për një vendim pozitiv? Marë parasysh jo vetëm aspektin e politikbërjes së jashtme, por edhe politikbërjen e brendshme, efikasiteti i institucioneve vizavi reformave me theks atë në gjytësor, sundimin e shtetit të së drejtës, reformat në media, administrat, hapjen e kapitujve 23 dhe 24, dy kapituj shumë të rëndësishëm dhe të vështirë që duhet të hapen më njerë nëse vendi merë datë për fillimin e negociatave më 17 tetor. Në këtë temë sonte në Argument, fletë zëvendës kryeministri për çështje europiane, Bujar Osmani, si personi më kompetent për sferën e eurointegrimeve në vend. Zotë Osmani, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Argument. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zotë Osmani, ende nuk ka një vendim final për datë për negociata me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Si pas të dhënave të fundit, konkluzionet janë në fazë përgatitore. Franca akoma nuk ka ndonjë qëndrim prerë se si do të pozicionohet lidhur me këtë çështje dhe cili është informacioni i fundi që e keni nga Franca me që tha që do të keni edhe një telefonat me ministrin e jashtëm francez, pra a e keni realizuar këtë telefonat, çfarë përgjigje keni marrë dhe me cilat argumente mbroni tezën apo qëndrimin e shkupit zyrtar që Maqedonia meriton të merë datë këtë 17 tetor. Sot më mëngjes kisha një bisedë telefonike me ministrin për Europë të Francës, ajo që edhe do prezenton në mbledhjen e këshillit të përgjithshëm të Bashkimit Evropian në 15 tetor dhe ku pritet miret vendimi fillestar. Ajo çfarë bisedova me të është fillimisht argumentet se pse mendojmë që duhet dhe e meritojmë të marrim dritë të gjelbër për fillim bisedimesh, cilat janë pasojat nga mosmarrja e datës, edhe atë mbi proceset e mbrendshme këtu, qoftë ajo prespa, qoftë ajo dinamika e reformave, qoftë marrëveshja me Bullgarinë, qoftë raportet drejtnike, cili do jetë mesazhi te rajoni, te Kosova, te Serbia, se a ja vlen të bëjnë kompromiset vështira dhe a do përgjigjet te Europa pozitivisht, po fundit ajo çfarë është edhe shumë e rëndësishme, cili do jetë kredibiliteti i Bashkimit Evropian në rajon si një forcë shtytëse për gjithçka pozitive që ndodh në rajone, veçanërisht në kohë të kompetencës gjeopolitike, kur keni forca tjera gjeopolitike që mezi presin të dobësohet ndikimi dhe kredibiliteti i forcave perëndimore në rajon dhe që të shtrojnë ata ndikimin e tyre. Por ajo çfarë mendoj që ishte temë kyçe e bisedës sot me ministrin e Europës të Francës, ishte se unë i ofrova asaj diçka konkrete. Në atë se po që se Franca do pajtohej me dritë të gjelbërt për fillim pa kushtëzuar bisedimesh me Maqedoninë e Veriut dhe mbledhje të parë të ndërqeveritare me Bashkimin Evropian në fund vitit, ne ofrojmë partneritet në promovimin e ides franceze për reform të Bashkimit Evropian, duke shfrytzuar Maqedoninë e Veriut si model për të promovuar, për të përhapur, dhe për të ndihmuar këtë ide të reformimit edhe të procesit negociues, ndryshimit metodologjisë bisedimeve, përforcimit kushteve për monitorin këti procesi, por edhe reformimin e vetë BE si mënyrë e funksionimit që besoj që la për shtypje të bashkëbiseduesit që dhe sa jo do përcjellë derit në prezidencën franceze dhe shpresoj që kjo dhe do të ndikon pozitivisht në marrjen e një vendimi, por si do të qoftë Franca ka sistem prezidencial dhe atje merë prezidenti vendimin, derim tani ende nuk e ka marrë këtë vendim prezidenti Macron. Unë jam optimist se Franca kupton rolin që ka në rajon edhe si kontinent po edhe si vend i fuqishëm dhe do merë një vendim pozitiv, kurse sa i takon vendit tjetër skeptik Hollandës, presim sonte qëfar vendimi do ketë parlamenti Hollandezë, dhe pse letrat që ministri Blok, ministri punëve të jashtme, ka dërguar deri te parlamenti është shumë inkurajues,
për shkak se përshëndet gjitha sukseset e Maqedonisë veriut asaj që kemi bërë ne në aspekt reformave, qoftë në planin 369, qoftë në planin 18, që ne si sekretariat e kemi koordinuar si një bazë fuqishme për konstatuar se ky vend meriton fillimin e bisedimit. Parlamenti holandes, siç duket, sapo ka filluar me në fakt komisioni bashkë me argumentin sonte. Shpresojmë që në kuadër të intervistës të cilën po e realizojmë të kemi të paktën ndonjë përgjigje konkrete se çfarë do të jetë vendimi, por kohë më parë ministri i jashtëm holandes u prononcua se ka hapa pozitive që ka bërë progres Maqedonia, ndërkohë që për Shqipërinë ka treguar një skepticizëm në krasim me avancimin që është dashur të arri dhe a mendoni se këto dy vende duhet të vlerësohen të ndara njëra me tjetërn apo duhet të shkojnë në pako, sepse edhe kjo është një çështje e cila është ngritur tani. Vitin e kaluar nga disa parti në Holandë kishte mocion për pengimin e fillimit bisedimeve për Shqipërinë dhe Maqedoninë. Mocioni për Shqipërinë u pranua në parlamentin holandez me 2/3 e votave, që do të thotë se të pengohet hapja e bisedimeve, flas për vitin e kaluar, kurse për Maqedoninë nuk mori votat e mjaftueshme, ashtu që i dha të drejtë qeverisë që të voton për. Mirë po, ja kufizoi të drejtën qeverisë holandeze të voton për Shqipërinë, edhe pse ka interpretime se qeveria holandeze ka hapësirë ligjore të merë vendim autonom edhe pavarësisht mendimit kundër të parlamentit. Dhe prandaj është më rëndësi se çfarë vendimi sot do ketë në këtë seancë parlamentin holandez. Jeni optimist se do të kemi ndonjë përgjigje pozitive mendoj, në këtë drejtim? Unë mendoj që dyja vendet meritojnë fillimin e bisedimeve. Jo për shkak se unë dua të jetë ashtu, po për shkak se Komisioni Evropian, i cili është trup që në mënyrë në bazë të parametrave objektiv vlerëson për gatishmërinë e shteteve për të filluar bisedimeve, ka dhënë një vlerësim të tillë. Në nën Komisioni Evropian qartë ka thënë se edhe Shqipëria, edhe Maqedonia e Veriut duhet fillojnë bisedimet. Dhe kujtoj që kjo është një arsye e rëndësishme. Arsyeja e dytë është se rajoni meriton të stimulohet, rajoni meriton të inkurajohet, por shkak se vërtet po tregon shembuj pozitiv. Ne mund shprehim paknaqësi për shumë gjëra dhe anomali që ndodhin në rajon, por krahasojeni rajonin para 20 viteve dhe luftave të përgjakshme që janë ndodhur këtu ndërmjet grupeve etnike dhe shteteve dhe shikni sot rajonin se si funksionon, si bashkëpunon, qoftë në sferën politike, ju keni kryeministrat e vendeve të rajonit që takohen në bazë javore në konferenca të ndryshme, keni njerëz të cilët komunikojnë projekte të përbashkëta. Ky rajon tani është ndryshe dhe merr frymë ndryshe, dhe unë mendoj që Evropa duhet ta inkurajon rajonin për ndryshimin që ka bërë dhe prandaj është më rëndësi të ketë vendim pozitiv edhe për Shqipërinë edhe për Maqedoninë e Veriut, por sidoqoftë procesi i negociatave është proces i bazuar në meritokracinë individuale të vendeve, në të ashtu quajtërin sistem regata, që do të thotë se secili vend do arrinte qëllimi me shpejtësinë që do jam imponon vetvetes dhe me kushtet të cilat i plotëson në një dinamik të që do e përcaktoj vetë. Unë shpresoj, unë nuk mendoj që ne duhet hymë në debatin, a duhet të shkëputemi nga Shqipëria ose jo, për shkak se ne nuk mund të kemi ndikim në atë vendim. Atë vendim e marrin shtetet e bashkimit evropian. Ajo çfarë mund të mbetet si impresion nga një qëndrim i tillë është vetëm të krijojmë impresion negativ në Shqipëri, të prishim raportet me Shqipërinë, e mos harrojmë se kjo është, negociatat janë maraton dhe ne duhet kemi nevojë për mbështetjen e njëra tjetrës dhe këtu nuk flas si shqiptar dhe në një emocion ndaj Shqipërisë, po flas si zyrtar i shtetit dhe shof interesin e shtetit, mendoj që Maqedonia e Veriut nuk duhet të hynë në debatin a duhet të ketë shkputje apo jo. Duhet të argumenton se ne i plotësojmë kushtet dhe duhet me çdo kusht marrim datë për fillim bisedimeve, por edhe të kërkojmë që edhe rajonit të nxitet, për shkak se po u nxit rajoni i tetë përpara, do ecim, do na stimulon edhe ne. Në bazë të vlerësimeve të juaja nga vizitat e shumta zyrtare që i keni realizuar me shtetet e Unionit, mendoj që pak a shumë do duhet ta keni të qartë se çfarë perceptimi kanë ato, duhet të jenë raportet e ndara për progresin e arritur në Shqipëri dhe në Maqedoni, dhe a duhet të ketë raport pozitiv në PAKO apo jo?
dhe a mund të jetë peng Maqedonia kësaj radhe për shembull I Shqipërisë? Shifni, sa I takon Maqedonisë veriut nuk ka vend që ka dilemë se a duhet të fillon bisedimet apo jo. Për shkak se ajo çfarë kemi bërë ne në këto 3 vite ka qenë vërtet e jashtëzakonshme. Ne kemi qenë Komisioni Evropian ka shpallur Maqedoninë sukseset e Maqedonisë veriut, kryesisht presmën si një prej 20 të arriturave më të mëdha të Bashkimit Evropian në 4 vitet e fundit. Nuk është punë e vogël një vend I vogël si Maqedonia e Veriut të futet në grupin e 20 sukseseve të kontinentit në tërë mandatin e prezidentit Juncker. Dhe kjo është shpallur para disa jave si një sukses I tillë. Prandaj nuk kanë dilemë ata se duhet shpërblehet guximi dhe ajo çfarë arritëm ne në këtë mandat. Ka disa vende të cilat kanë dilema për Shqipërinë. Mirë po, ka vende të cilat mendojnë se paketi nuk duhet shkëputet dhe se nuk do lejojnë shkëputin paketin për shkak se mund të ketë ajo pasoja rajonale. Prandaj unë mendoj që ne nuk duhet as ta ndihmojmë debatin për shkëputje se debati për shkëputje mund të na kushton ne çmim për shkak se do përplasen konceptet e ndryshme një grup I vendeve anëtare që thon duhet shkputen, një grup I vendeve anëtare që thot nuk guxon shkputen dhe ne pastaj të jemi pasoja kolaterale e përplasjes së atyre dy koncepteve. Ne duhet të punojmë këtu mbrenda të japim argumente shtesë, të I ti informojmë vendet anëtare për sukseset tona, të kërkojmë që I të rajoni që përblehet për shkak se e meriton për gjitha argumentet që I thash, dhe unë jam mendoj që jam I sigur që këtë e din vendet anëtare, dhe nuk duhet ne të lëm impresionet tila se duham të fitojmë në kurizin e dikuj, po natyrisht edhe nuk duham të jemi pasoj kolaterale e askujt. Deri më 15 tetor, apo në këshillin e ministrave, apo thonë më konkretisht në takimin e liderve dhe në nivel të kryeministrave dhe të presidentëve të shtetit që do mbahet më 17 tetor, nuk dihet ende saktë cili do të jetë vendimi për Maqedoninë, a do të fillojë negociatat në fund të vitit me Bashkimin Evropian, megjithatë sipas jush, a vlersoni se mosmarrja eventuale e datës për Maqedoninë nënkupton dështim nga pala maqedonase, nga pala jon, pra nga shkupi zyrtar, apo dështim I Bashkimit Evropian? Si e vlersoni këtë proces? Kështu, ta shpjegoj pak procedurën. Me 15 tetor fillon mbledhja e këshillit përgjithshëm, këshillit për punë përgjithshme të Bashkimit Evropian, ku marrin pjesë ministrat e Evropës ose ministrat e punëve të jashtme atje ku nuk ka ministrat e Evropës. Nëse miret vendimi aty, atëherë vetëm përcillet për aprovim në 17-in ku në Këshillin Evropian ku janë të parit e shteteve, kryeministrat ose presidentët, varësisht prej sistemit që është organizuar shteti. Do të thonë, ne nuk e dimë në cilën fazë do miret vendimi. Mundet nëse ministrat nuk do miren vesh, atëherë do transferohet debati në Këshillin Evropian. Zakonisht, vendimi miret në nivel të ministrave dhe pastaj kryeministrat vetëm e aprovojnë në mënyrë simbolike ose ceremoniale, do thëja, për shkak se ministrat ashtu se ashtu nuk mund marrin një vendim pa lejen e kryeministrave. Tash, pyetja ishte për kë do jetë dështimi. Pasoja do jenë për gjithë, thash, pasoja do jenë për ne, për shkak se tek ne, të gjitha proceset e rëndësishme janë të varura në perspektivën euroatlantike të këtij vendi. Nëse ju kujtohet në pyetjen e referendumit për ndryshimin e emrit, pyetja nuk ishte a jeni për ndryshim të emrit, po a jeni për antarësim në BE dhe në NATO me emrin e ri, që do të thotë se këto procese janë të ndërlidhura, po u dështoi pjesa e parë pyetjes, dështon pjesa e dytë e pyetjes, figurativisht them se jo që edhe në mënyrë hipotetike konkret, po. Pastaj, edhe raportet në rrethnike, po, a ka ndonjë temë e cila na bashkon dhe na për cilën kemi qëndrim të njëjtë, komunitetet e ndryshme, grupet e ndryshme sociale, kulturore, gjuhësore në vend, se sa ideja për dëshira për integrim në BE. Po e hoqët ju atë shpresë, ju e hjekni faktorin që i ngjit komunitetet, që i mba bashk komunitetet, dhe atër natyrisën si përfaqe dhe dalin narrative kundërthënse që janë të natyrshme në një shoqëri multikulturore. Por,
Unë mendoj që nëse ky proces dështon hipotetikisht edhe pse unë mendoj që nuk do të dështon, për shkak se tregova arsyet pse, humbës më i madh do jetë Europa dhe ideja europiane, jo vetëm në rajon, po në përgjithësi, në kushte kur edhe ashtu sa ashtu është sfiduar me Brexitin, dhe në vend se të shfrytëzohet tani për të dëshmuar se Europa është ide i bashkimi Europian, është ide projekti më i suksesshëm i globit pas luftës parë botërore, që ka sjell 70 vjet paqe dhe prosperitet të paparamenduar në botë, dhe se në kushte kur po sfidohet nga njëra anë e kontinentit me Brexitin, janë disa vende të cilët po trokasin nder për të futur, që do të thotë se kjo është proces fluid, po që do jetë gjallë për shumë vite. Mbyllja e derës në njërën anë kufirit të kontinentit, kur keni dalje nga ana tjetër e kontinentit, vërtet do e dëmton fuqishëm idenë e bashkimit Europian. Pra, si pas jush, ky vendim para së gjithash do tjetë politik? Politik. Tash, varët si e definojmë politik. Sepse, thoni që të gjitha komponentat kryesore të cilet kërkohen nga bashkësia Evropiane, Maqedonia i ka plotësuar. Ne kemi kërkuar dhe në çdo takim që kam me ministrat e jashtëm ose ministrat e Evropës, unë them kështu, nuk duam as të na ndihmoni dhe të na shtyni politikisht përpara, por as mos na pengoni politikisht. Na lejoni të lëvizim me dinamikën që vetë do e përcaktojmë. Atë sa do i plotësojmë kushtet, aq të lëvizim në proces. Në bazë të vlerësimeve objektive të gjitha trupave kompetente, Komisionit Europian, bilja dhe State Departamentit, pavarësisht që është jashtë BE-s, po ka vlerësuar suksesin e BE-s, Maqedonia e Veriut i plotëson kushtet dhe nuk është asnjë favorizim politik dhënja e datës për bisedime, po është absolutisht moment i merituar në bazë të gjitha kritereve të mundshme që vetë i ka parashtruar Bashkimi Evropian. Kur jemi tek politika jashtme, sigurisht se vendi ka bërë hapa pozitive për këto tre vite qeverisje të kësaj qeverie aktuale. Në gjitha të mbas në nënshkrimit të marveshjes për qinjësit të mirë me Bulgarin, që latë kuptohet se një qështje, një kontest i hapur mes dy shteteve për disa problemet të cilat ishin rreth historisë dhe disa figurave historike u përmbyllën. Si duket tani, Sofia zyrtare po tregon një lloj, po paralajmëron në fakt, se mund të ketë pengesa, ndoshta jo në ndonjë veto për marrjen e datës, po nëse eventualisht merret data për fillimin e bisedimeve, mund të pengon procesin e mëtutjeshëm integrues të vendit me ato që ende është kontestu se figura e Gocë Delçevit si figur historike, pra në vend që të bëhet një ur lidhse mes së dy popujve, a rezikon të bëhet ur ndarse mes dy popujve dhe të lindin pak naqësi të papritura në të drejtë. Marveshja me Bulgarinë është marveshje vërtet historike dhe shumë e rëndësishme për pajtimin e dy vendeve dhe për mbështetjen e ndërsjellë ndërmjet dy vendeve. Mirë po, nënshkrimi i çdo marrëveshje nuk nënkupton vetëm të nënshkruani dokumentin, po të merrni obligim për implementimin e mëtutjeshëm të gjitha dispozitave, po edhe kjo vlen për dyja palë. Dhe në çdo marrëveshje tillë senzitive, komplekse, që ka të bëjë me çështje që lidhen me emocione, që lidhen me historinë, që lidhen me të kaluar, me dinjitetin e një komuniteti ose një grupi, pritshme janë se mund të ketë vështirësi në implementimin e idesë. Por njëherë duhet vlerësohet guximi për të nënshkruar marrëveshjen, vizioni i elitave politike për ta lënë të kaluarën mbrapa, duke e trajtuar shkencërisht jashtë reflektorëve politik dhe të politikës ditore dhe të krijuar parakushtet për një të ardhme më të mirë për rajonin. Ashtu që janë të natyrshme tensionet ose cilat do
turbulirat që mund ndodhin gjatë implementimit këtyre marrëveshjeve të tilla të vështira. I vlerësoni si të tejkalueshme këto? Unë mendoj që po, mendoj që po. Çdo marrëveshje e tillë e rëndësishme ka vështirësitë e veta. Marrëveshja e Ohrit i ka pasur vështirësitë e veta gjatë implementimit dhe ende i ka. Marrëveshja e Prespës do ballafaqohet me vështirësi gjatë implementimit, për shkak se ajo është një materie e gjallë, por për të përshpejtuar dinamikën e implementimit, prandaj ne u themi edhe palës greke, vendimi për fillimin e bisedimeve do të ndikojë dukshëm edhe në përshpejtimin e dinamikës marrëveshjes Prespës, se ju ndryshe implementoni një marrëveshje në kushte kur ambienti është pozitiv, kur ka shpresë, kur njerëzit janë të fokusuar në të ardhmen, ndryshe kur krijoni frustrime në një vend, dhe atëherë njerëzit kur janë të frustruar nuk kanë edhe vullnet për të mbyllur temat. Prandaj është e rëndësishëm vendimi i 15 tetorit, për shkak se kjo do ndikon edhe në marrëveshjen e Bullgarinë, edhe më atë me Greqinë, edhe në marrëdhëniet ndëretnike. Nuk pres që Bullgaria të pengon procesin e fillimit të bisedimeve. Unë mendoj që Bullgaria do tenton në kornizën negociuese, për shkak se ta spjegoj procesin për ata që nuk e njohin nga afër, në momentin kur në 15 tetor hipotetikisht presojmë do merr vendim Bashkimi Evropian Këshilli për fillim bisedimesh, merr vendim për hapjen e bisedimeve, e mandaton komisionin për të përgatitur kornizën negociuese. Korniza negociuese në fakt është parimet kryesore në kuadrë cilës do zhvillohen bisedimet. Dhe këtë korniza definon se cili vend antar varësisht prej pozicionit vetë. Për shembull, kur është përcaktuar korniza negociuese me Serbinë, Bashkimi Evropian ka përcaktuar që çështja e Kosovës të futet në kapitullin 35. Ka mund të jetë në çdo kapitull, ka mund të jetë në një kapitull tjetër, mirë po korniza negociuese e ka definuar në kapitullin 35. Tani, nëse Bashkimi Evropian do jep mandat komisionit për të përgatitur kornizën negociuese, komisioni do përgatit një draft, edhe do fillojnë vendet antare të korrigjojnë kornizën. Bullgaria, për shembull, do kërkon marrëveshja me Bullgarinë ose të futet në çdo kapitull, që mendoj që do e komplikon pak procesin, ose do kërkon të jetë pjesë e kapitullit 35, sikur çështja me Kosovën. Ky kapitull quhet të ndryshme, temat që nuk përfshin ndonjë fushë konkrete. Greqia njësoj do intervenon në kornizën negociuese dhe do thotë marrëveshja e Prespës duhet të futet në këtë kapitull ose njësoj në kapitullin 35. Një vend tjetër do kërkon diçka tjetër. Prandaj unë mendoj që asnjëri nga këto dy vendet nuk do e pengojnë fillimin e bisedimeve, por natyrisht do kërkojnë që implementimi të bëhet pjesë e negociatave me BE, që për ne unë mendoj që është çësje korrekte, për shkak se ne e dim se pa i mbyllur edhe implementimin e atyre dy temave, nuk mund të mbyllim procesin e bisedimeve me BE. Mirë, nëse zhvendosim BE brenda tek ne këtu, çfarë do thot marrja e datës për një qytetar të rëndomt? Çfarë përfitojmë ne si qytetar dhe sa realisht jemi afër Brukselit? Duke qenë se pse duhet të reformohemi si nevoj për të antarësuar në Bashkimin Evropian, apo si nevoj e jona, si shoqëri, që të ndryshojmë në funksionim të shtetit ligjor, të sundimit të së drejtës, që ka e drejta jemi dëshmitar të shumë proceseve kohëve të fundit të cilët janë dëshpruese, sidomos me rastin zhvatja, për shembull. Kështu, unë mendoj që ka dy paragjykime ose dy lloj paragjykimesh, një mbrenda këtu në Maqedoninë, një në Europë. Paragjykimi tek ne është se ne reformat i bëjmë për shkak BE-s. Kjo nuk është e vërtetë. Ne reformat i bëjmë për shkak qytetarëve tonë. BE kërkon dhe bëm presion për shkak se nuk pranon një vend me probleme të mbrendshme apo me probleme me fqinjë. Mirë po, esenca, qëllimi i çdo reforme që bëjmë edhe në kuadrët negociatave me BE-n janë për të përmirësuar jetën e njerëzve këtu. Për shkak se as gjyqësorin e drejtë nuk do ta shfrytëzojnë qytetarët e Bashkimit Evropian, as sistemin arsimor apo shëndetësor cilësor nuk do e shfrytëzojnë qytetarët e Bashkimit Evropian pa ata tanët. Ashtu që procesi i transformimit evropian të vendit, që është efekt kolateral i bisedimeve me Bashkimin Evropian,
është për të krijuar një shoqëri evropiane për njerëzit tonë, që njerëzit mos ta kërkojnë Europën diku tjetër, po ta kenë Europën brenda. Do të thonë, ky është parashikimi i parë që ne duhet bindim njerë elita, edhe elitat politike, po edhe qytetarë. Parashikimi i dytë në BE është se integrimi i rajonit në BE është interes vetëm i rajonit. Kjo nuk është e vërtetë. Integrimi i rajonit në BE është interes edhe i BE-s, edhe i rajonit. Për shkak se në një garanton stabilitet për tërë kontinentin, kriza e migrantëve ishte dëshmi se çka do të thotë rajon stabil. Po mos ishte rajoni stabil në periudhën kur kishte krizë migrantëve, gjithë migrantët do përfundonin në BE. Që do të thotë se kontribon dukshëm në stabilitetin e të rajonit dhe krizën e migrantëve e marrë vetëm një shembull, mos flas për ndikimet e forcave gjeopolitike tjera, terrorizmit, krimit të organizuar e kështu me radhë. Në dy, lidhja ekonomike dhe tregtare me Europën, rajoni Ballkani Perëndimor 75% të ekonomisë vendore dhe tregtisë ka të lidhur me BE-n, nuk e ka as me Rusi, as me Kinë, as me Turqi, por me BE-n. Që do thotë se është një interes i përbashkët, ashtu që unë u them edhe ministrave që i takoj që nuk duhet ta prezantoni ju zgjerimin vetëm si interesi joni, po edhe interesi juaj, për shkak se do të krijon edhe një tregtri për vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Ju keni Slovenin, për shembull, që në Ljubljan dominojnë kompanitë holandeze, dhe kjo është si rezultati futjes Slovenisë në Bashkimin Evropian, dhe ne nuk mund të themi që nuk ka qenë interes edhe i Holandës antarësimi i Slovenisë në BE. Prandaj këto dy parajykime mendoj që duhet ngadalë të trajtohen me një komunikim strategjik me njerëzit. Çfarë fitojnë njerëzit? Ajo çfarë unë mendoj që fitojnë, se hapja e bisedimeve nuk do të thotë antarësim në BE. Dhe këtë ne u themi edhe Francës, mos keni frikë, se kjo është vetëm fillimi i një procesi të gjatë, të kontrolluar, të monitoruar. Mirë po, hapja e bisedimeve do të thotë që ju futeni në hekurudh, në një proces të pakthyshëm. Pastaj sa dhe lëvizni shpejt, treni juaj në atë hekurudh varet prej jush, po ju nuk keni më dalje devijim nga ajo hekurudh. Ju lidheni, ju enkoroheni me procesin në mënyrë të pakthyshme. E kjo garanton një, ju jep mesazh forcave gjeopolitike se ju nuk keni çka kërkoni më prej rajonit, as Rusis, as qendrave tjera, për shkak se ky rajon është i joni, është i BE-s dhe kjo është shumë e rëndësishme për ndikimet e mundshme në destabilizim e kështu me radhë. Pastaj jep shpresë njerëzve këtu. Unë jam i sigurt se një vendim negativ i BE-s hipotetik, shumë njerëz do fillojnë mos planifikojnë të ardhmen këtu. Për shkak se nuk do shohin shpresë, do fillojnë të kërkojnë të ardhmen jashtë diku në Europë. Kurse një mesazh pozitiv do ju jep porosi njerëzve se mund të planifikojnë dhe unë mendoj që jo vetëm që njerëzit do planifikojnë jetën e tyre këtu, por edhe njerëz të cilët veç më kanë shkuar do fillojnë të mendojnë se si të kthehen në një vend, për shkak se ne i kemi parë vende tjera. Zvicra ka qenë dominuar me portugezë dhe me spanjoll në aspekt migrantëve, sot nuk mund gjeni asnjë, pasi që pas antarësimit Portugalisë në BE, Portugalia tani është në nivelin e standardit evropian të jetës dhe njerëzit janë kthyer. Do të thotë që do rikthen shpresën, do rikthen guximin e investuesve të jashtëm për të ardhur këtu, por edhe investuesve të mbrendshëm dhe sipërmarrësve të mbrendshëm për të investuar brenda. Për shkak se askush nuk nxjerr mjetet e veta në një situatë të pasigurisë politike dhe ekonomike. Prandaj dhe tjetri moment është se ne na fut në një kornizë të kontrolluar të transformimit shoqërisë. Nuk është ajo më një kaos ku vjen një parti politike dhe cakton prioritetet e veta se çfarë reforme do bën, po tani keni një kornizë qartë definuar se çfarë duhet të bëni në gjyqësor, për shkak se është pjesë e kapitullit 23-24. Çfarë do bëni në ambient? Është një prej kapitujve më të mëdhej dhe më të shtrenjtë të bisedimeve. Çfarë do bëni në kapitullin për këmbimin e lirë të mallrave? Domethënë, ne futemi në një kornizë të monitoruar, precize, me një qartësi në rrugën tonë transformimi. Kjo është shumë e rëndësishme. Për shkak se nëse diçka e ka dëmtuar rajonin dhe vendet e Ballkanit, ka qenë mos konsistenca politike. Vije një qeveri dhe mendon se gjithçka fillon nga ajo, ndërpret projektet e qeverisë kaluar, fillon me një... Rialokon mjetet e projekteve në absolutisht, dhe kur nuk keni konsistencë ju, atëherë keni një kaos, shuma e të cilve është zero.
Por shkak se minusohen njëra me tjetrën. Atëre, a ka qeveria mekanizëm për ta parandaluar një gjë të tillë dhe ta kthem besimin e qytetarit tek institucionit i cili realisht është ndër nivel? Jeni dakord apo? Prandaj na duhet vendimi i BE-s. Na duhet vendimi i BE-s dhe hapja e kapitujve. Kur të hapen kapitujt, pastaj gjithçka ne e bëjmë pjesë e asaj kornize që e definojnë kapitujt. Dhe kemi një qartësi politike, ekonomike, elitat politike e dinë se në çfarë rrugë duhet trajtojnë të shtetin, qytetarët e dinë çka mund të presin, biznesi e dinë çka mund të pret. Dhe kjo është më e bukura e procesit edhe të fillimit të bisedimeve, qartësia për të ardhmen. A ka liç që e ngrit vetdijen e politikanëve, qytetarëve të cilët nuk janë dakord me këtë proces integruese? Shifni, a ka ligj që ngrit vetdijen? Sepse kjo, me gjitha to, është një kusht. Duhet të reformohemi, duhet të kemi një gjyqësor të reformuar, sepse është kushti Evropës, hapen kapitujt. Shifni, kjo është pak pytje... është nevojt e pa të tërsueshme që ne të reformohemi. është pytje pak edhe filozofike, a ka ligj që ngrit vetdijen? Cili është mekanizmi për të ndryshuar vetdisimin e politikë bërjes në përgjithësinë? Zero tolerancë për çdo devijim. Unë marrë shembuj konkret edhe me njerëz gjatë bisedimeve. Ju keni njerëzit tonë, ne, kur jemi në vendet e bashkimit e Europian, silemi ndryshe. Kur jemi këtu, silemi ndryshe. Të njëtit njerëz, me të njëtin karakter, me të njëtin kulturve primi. Atje nuk hudhim bërlogun rrugë, këtu hudhim bërlogun rrugë. Pse është kështu? Për shkak se atje e dim që ka zero tolerancë për çdo devijim, këtu mund t'i ikish ligjin. Kjo a nënkupton se nuk kemi institucione efikase për ta parandaluar dhe për ta luftuar këtë devijim, zotë Jozmani? Shifni, suksesi i një shteti, pjekuria një shteti varet për pjekuris dhe sukseset të institucioneve të veta. Ju keni shtet atë sa keni institucione efikase të pavarura dhe të pakapura. Dhe prandaj është gjithë kjo përpjekje për t'i përforcuar institucionet, se institucionet janë gjithë shka. Partit politike vinë e shkojnë, politikanët vinë e shkojnë, institucionet janë permanente dhe institucionet janë ata të cilët garantojnë shtetin e së drejtës, shtetin e barazin etnike, politike ose qëfar do të qytetarëve. Dhe prandaj edhe negociatat që dëhapen në MBN para se gjithash kanë përforcimin dhe ngritjen e kapacitetit të institucioneve. Institucionet të sile do të implementojnë ligjet, se ne qëfar vështirësi kemi? Ne kemi ligjet më të bukura dhe më të mira, për shkak se shumë kollaj, ju futeni në internet, gjeni një ligj të një vendi të Suedis, e miratoni në parlament, a ju vlen, nuk ju vlen asgjë nëse nuk keni institucion që në përpikshmëri e monitoron dhe implementon dhe sankcionon mos respektimin e ligjit. Dhe kjo është ideja e BE-s. Kjo është ideja e shtetit ligjor. Institucione të cilët bëjnë punën e tyre ashtu si duhet në shërbim të qytetarit materisht. Është ngritur disa herë si pjesë, si çështje e debatit edhe nga ana e opinionistëve, se është e kotë edhe reformatimi i qeverisë edhe ndryshimet kadrovike, zëvendësimi i një ministri cili nuk ka qenë ndoshta efikas me një ministër tjetër. Po me gjitha to, qëfar duhet të ndryshojnë? A duhet të ndryshojnë figurat, njerëzit, udhëheqësit, apo duhet prap të ndryshojnë diçka tjetër, zotë Jasmon? Kështu, unë e di që në diskursin publik, temat ma atraktive janë cili ministër është, në cilin digaster, kur ndryshon, kur nuk ndryshon, cila parti politike vjen. Unë mendoj që kjo është pjesë më pak e rëndësishme, është rëndësishme, kush është ministri, sa është profesionist, sa është i përkushtuar, sa është i korruptuar, e kështu me dhe. Mirë po, esenca e një politikë bërje të sukseshme dhe njerë po them, është ndërtimi i institucioneve. Institucionet të cilët do funksionoj njësoj edhe me këtë minister, edhe me atë minister. Institucionet të cilët e din rolin e vetë, e din ligjin dhe implementojnë atë në përpikshmëri dhe ata detektojnë vetë institucioni e hudhë ministrin e pasuksesshëm ose akcepton atë suksesshëm. Prandaj debati jonë duhet tjetë në këtë drejtim, jo cila parti politike, cili person, po
a keni konsistencë në politikë bërje dhe a jeni të fokusuar në ndërtimin e institucionit dhe në etablimin e shtetit të së drejtës, e mira e bashkimit europian është se pikërisht është e fokusuar në këtë aspekt, në ndërtimin e institucioneve. Unë jam edhe koordinator kombëtar për ndihmë të huaja dhe gjitha donacionet vinë kanalizohen në përmjet zyrës time dhe e shohë që donatorët nga bashkimi Europian, po edhe nga shtetet e bashkuara veçanërisht, ata janë një ndër donatorët më të mëdhenj, janë fokusuar në një ngritja e kapacitetit të institucioneve. Dhe mendoj që kjo duhet jetë qëllimi jonë, kryesor dhe dominant në politikë. Do i arrini këtë qëllim? Unë mendoj që po. Mendoj që ka shpresë, vendi po tregon kapacitet dhe në kushtet krizave të vështira ju merë një rajonin, për shembull, vetëm Maqedonia e Veriut ka sistem funksional demokratik. Parlamenti funksionon, vështirësit që janë ditore, ata janë natyrshme, ne shpresojmë gadal do i përmirësojmë, po shteti funksionon. Institucionet me anomalitë e tyre, me vështërsitë e tyre janë shumë më të mira se kanë qenë para 10 viteve, shumë më të mira se kanë qenë para 20 viteve. Tani me BE-n, ato do mbushen me lëndë djegëse për të marrë një kohë krejtësisht tjetër dhe një dinamik tjetër. Sigurisht e përmenda edhe më parë hije dyshimi, pati edhe rasti zhvatja. Para marjes, në më dhëmë bas marjes e dy raporteve pozitive nga Bashkimi Europian, se Maqedonia ka rritur në progres në luftën kundër krimit të organizuar, korupcionit, nepotizmit dhe reformave të tjera në administrate, media. Sa kjo lë dyshim në institucionet e Bashkimit Europian, që madje edhe mungesa e një ligji për prokurorin themelore publike, për shembull, a mund të jetë një lloj, le të themi, një lloj pengese në proceset rrugtimin integrues të Maqedonisë. Prapë këtu kthehemi te tema e institucioneve dhe pasojat nga improvizimi me institucionet. Edhe pse qëllimi ishte shumë i mirë, ne vetë si parti politike kemi mbështetur prokurorin speciale, komunitetin ndërkombëtare ka mbështetur. Po kjo tregoj edhe njëherë se çdo improvizim me institucionet e jo ndërtimi kapacitetit të sistemit ekzistues mund të sjellë pasoja të tilla. Dhe vërtet ishte tragjike ajo që ndodhi me prokurorin speciale, për shkak se rëndi dëmtoj shpresat e njerëzve për një të ardhme më të mirë. Mirë po, tani kur veçmë jemi gjetur në këtë situatë, çfarë mund të bëjmë? Unë, nga natyra dhe jam optimist, kam tentuar që këtë krizë që ndodhi të mund të shëndrojmë në mundësi. Dhe si mund shëndrojt në mundësi? Nëse Bashkimit e Europiani, ata e din që krim dhe kriminalitet dhe kriminel ka në çdo vend, edhe të ata, edhe të ne. Dalimi është një vend i suksesshëm apo nuk është a keni institucione, pra po kthehemi te institucionet, që din ballafaqohen me. Dhe aty e pa mundësinë që nëse institucionet do përgjigjen shpejt, në mënyrë radikale, këti krimi që u pohetohet, nuk mund të paraqyjoj pa vendim gjyqësor, si që po bën tash prokuroria publike mbi rastin zhvatja, ne mund të shfrytëzojmë këtë krizë në mundësi. Për shkak se do u themi vendeve anëtare, se reformat që i bëm me planin 369, për cilën atë shumë jemi përpjekur në këto 3 vite, si institucion dhe si qeveri, kanë dhënë testin e vetë, për shkak se prokuroria speciale u formua mbi idenë se prokuroria publike është dështuar. Dhe tani këto reformat që bëm në këto 3 vite, krijuan një prokurori publike që poshëron edhe pasojat nga prokuroria speciale. Dhe ne këtë e prezentojmë si sukses të pjekurisë e institucioneve me reformat që kemi bërë, dhe unë shpresoj që do vazhdojnë me këtë dinamik, pa qasje selektive, pavarësisht a është prokuror, a është politikan, a është ministr, apo kushdo qoftë para ligjit ne duhet të jemi të njëjtë. Dhe nëse dëshmojmë këtë, nëse e krijojmë institucionet tila që absolutisht nuk i intereson kush çfarë është, ne mendojmë bile se paragjykimet në gjyqësor janë
vetëm etnike dhe të politike, paragjykimet kryesore në gjyqësor janë të sferat sociale. Një i varfër ndryshe kalon në procedurë gjyqësore, një i pasur ndryshe kalon në procedurë gjyqësore, dhe ne si sekretariat tani e kemi nxitur një ide të bëjmë një analizë shkencore si trajtohet një i pasur karshinjet varfëri në proceset gjyqësore, duke i parë lëndët dhe dënimet për veprat njëjta për kategori të tilla, si trajtohet një shqiptar, një maqedon, një turq, një rom karshi ligjit për veprat njëjta, si një grua karshi një buri, edhe dallimet gjinore në gjyqësor, ju do shihni se ka paragjykime të shumta dhe ne mendoj që përmirësimi ose eliminimi i këtyre paragjykimeve duke ndërtuar institucione të drejta dhe të pavarura, ne nga dalë do i arrim qëllimit dhe unë jam shumë optimist se jemi në rrugë të drejtë. Prisni mbështetje të gjitha subjekteve politike për një ligj të standardizuar për prokurorinë themelore. Tash, madje edhe nga ana e VMRO DPMNE-s, sepse ajo është partia e vetme që reagon në këtë drejtim, sepse mendon se gjyqësori tani nuk ka, është hequr gruevizmi, por dominon zaevizmi në gjyqësor. Megjithatë është i partizuar, indikuar politikisht. Kështu gjyqësori ka shumë për të bërë atje. Absolutisht nuk them se gjyqësori është gjithçka në rregull. Atje tash po fillojmë me një proces të reformimit, të ndërtimit të kapaciteteve të këtij sistemi. Jo rastësisht si parti politike, tash po flas si BDI-s, kemi iniciuar idenë, projektin e vetingut, me që e pam që në format ndryshme vështirë po arrihen rezultatet, si duke duhet një prerje e thellë radikale në këtë sistem për t'i eliminuar këto paragjykime dhe për të krijuar një drejtësi dhe për t'instaluar një drejtësi jo selektive, duke filtruar gjitha ata të cilët mbajnë pozitë publike, zyrë publike, qofshin ata prokurorë, gjykatës, politikanë, ministra e kështu me radhë. Do të thonë ka shumë për të dëshiruar këtu në gjyqësor. Mirë po, prandaj e kemi me rëndësi negociatat dhe hapjen e kapitullit 23, për shkak se negociatat fillojnë me këtë kapitull, gjyqësorin, përfundojnë me të njëjtin kapitull. Por pyetët, a mund të arrihet një konsenzus politik? Roli im si krye negociator me Bashkimin Evropian është të arrij konsenzus. Unë nuk guxoj të futem në debate politike ditore, për shkak se unë do duhet gjatë kësaj periudhe t'i akumuloj dhe t'i grumbulloj gjitha potencialet njerëzore që i kemi, pavarësisht a janë në qeveri apo në opozit, a janë në sektorin shtetror apo në sektorin privat, në atë jo qeveritar, të gjithë t'i mbledh bashkë të një struktur negociuse që do në negocion me BN dhe kam për detyrim edhe të arrij konsenzusin bipartiak. Dua të jem korrekt se gjatë miratimit planit 369 dhe planit 18, opozita ka qenë konstruktive, flas për VMRO DPMNE-n, e cila ka votuar ligjet me ditë të treta, dhe në bazë të ati votimi ne kemi arritur, kanë ndihmuar në vlerësimin pozitiv të Komisionit Evropian. Në bazë të ati asoj sjellje, realisht kam qenë optimist se do votojnë edhe ligjin për prokurori publike. Mirë po ende edhe atje ka shpresë. Unë mendoj që asë një parti politike nuk donë të mban barën e mos suksesit në procesin e BE-s. Duke marë parasysh se elektorati i çdo partije politike ka për sinim BE-n. Dhe të punoni kundër BE-s është punoni kundër interes të elektoratit tuaj që u zgjedh dhe do u zgjedh në do voton në mandat në zgjedhjet e ardhshme. Prandaj kujtoj që e din parti politike, mirë po, kalkulojnë tani me edhe me kohën, edhe me dispozitat ligjore. Ajo që farësh me rëndësi se nuk ka rezik për dështimin e lëndëve që i ka punuar Prokuroria Speciale. Kjo ka qenë interes i Hollandës dhe dje ministri jashtëm e ka konstatuar këtë në letrën që e ka dërguar në parlament se për kundër që nuk u miratua ligji, Prokuroria Speciale humbi mandatin në një mënyrë, mirë po lëndët nuk janë të rezikuara për shkak se i ka marrë Prokuroria publike. Hollandën dhe shtetet të cilët sigurisht që e kanë
në interes të veçantë sundimin e shtetit ligjor dhe sundimin e së drejtës, që lëndët e prokurorisë speciale do të procesohen deri në fund dhe do të kemi epilog pozitiv për gjitha lëndët e hapura deri më tani. Sepse edhe aty ka një hije dyshimi për shkak të rastit që ndodhi dhe mbylljes së prokurorisë speciale. Shifni, tash edhe përkundër dilemave të ligjshmërisë së transferit lëndëve nga prokuroria speciale, po keni parë debate mundet nuk mundet. Pavarësisht unë mendoj që në këtë situatë qytetarët, sistemi, partnerët ndërkombëtar kërkojnë që asnjë lënd e hapur për korrupsion të nivelit lartë mos të mbyllet politikisht. Por të trajtohet në proces dhe nëse ka argumente, procesohet më tutje, nëse nuk ka argumente, të mbyllet si e tillë. Këtë duhet ta bën tani prokuroria publike. Me faktin që i ka marrë lëndët, lëndët janë këtu dhe janë të gjalla. Dhe mendoj kjo i intereson qytetarëve, të garantohet atyre se asnjë trajtim special për cilin do varësisht për pozitës nuk do bëhet, por veçanërisht vendet anëtare të Bashkimit Evropian se nuk do ketë drejtë selektive në këtë drejtim dhe mendoj që konstatimi që ka bërë qeveria holandeze në letër dhe fakti se janë rahatuar në një mënyrë me fatin e këtyre lëndëve e bën procesin garantuar, por ajo çfarë ne na sfidon tani për momentin është nevoja për krijuar një institucion që do mirret vetëm me korrupsionin e nivelit lartë. Si ju nuk mund të keni lënd për vetëm për të kaluarën, por duhet të keni institucion që mirret edhe me korrupsionin e tanishëm, edhe me atë të ardhmin. Prandaj, na duhet një institucion i veçantë që do mirret, ashtu sikur Komisioni për Parandalimin e Korrupsionit, që mirret kryesisht me parandalimin e konfliktit interesave, me korrupsionin e nivelit lartë, të keni edhe një prokurori që do mirret vetëm me këtë çështje dhe prandaj na duhet ligji. Jo tani më për lëndët, por për nevojën e etablimit një institucioni që do jep rezultate në luftën kundër korrupsionit. Po. Përmendët edhe vettingun. BDI ka iniciuar tashmë vettingun, është në ka dorëzuar edhe deri tek subjektet politike, a prisni mbështetje nga subjektet e tjera politike për këtë projekt ligj dhe a është ai vetting i cili i nevojitet Maqedonisë apo duhet një vetting i modelit të Shqipërisë për shemb? Shifni tash, secili vend me specifikat e veta. Sidoqoftë ne mendojmë që këtij vendi i duhet një proces i filtrimit të gjithë atyre të cilët kanë ambicie të udhëheqin zyra publike. Një për shkak se na duhen në zyra publike njerëz me background të pastër dhe me qëllim të pastër, dhe në dy mos lejojmë që lajme të rrënjshme ose burimet anësore të krijojnë imazhin e bardhësve të institucioneve publike. Po të krijojmë mekanizma institucional që do verifikojnë edhe do i certifikojnë kandidatët për zyra publike. Kjo është ideja. Se cili që do kandidon për një zyrë publike, qoftë ajo për ministr, për drejtor, për deputet, për gjykatës, për prokuror, të kalon në për filtrin e këti institucioni i cili do verifikon të kaluarën, do verifikon pasurin, do verifikon mënyrën se si e ka siguruar e kështu me radhë dhe të kryon një profil në bazë të cilit do i prezentohet qytetari se ky është kandidati me këto karakteristika, ju vlerësone se a do e zgjidhni një të tillë për si bartës të zyrës publike, po jo si rezultati i luftës speciale të qendrave të ndryshme të cilet kanë për qëllim të zbehin imazhin e politik bërzve në përgjësi, të zyrtarve në përgjësi, për shkak se nuk është interes i shtetit të keni politikan dhe të keni zyrtar me imazh jo të mirë para qytetarëve. Se ideja është ata të udhëheqin politika, të udhëheqin projekte që janë në interes të qytetarëve dhe shtetit. Kur jemi tek interesi i qytetarëve, sigurisht që qytetarët dëshirojnë që të shohin edhe epilog pozitiv apo efekte në përditshmëri. Thatë edhe në fillim që ka projekte për
mjetet të cilave ndoshta projekte për interesin e një sfere ku është banuar më tepër me popullatë shqiptare dhe ka alokim të mjeteve për ndonjë projekt tjetër. Flasim për integrim europiane, ndërsa akoma na mungon një integrim, një urë lidhëse moderne ndërmjet Kosovës edhe Maqedonisë me rrugën Shkup-Blac, do më thonë, 12 vite po premtohet dhe asgjë konkrete në këtë drejtim. Çfarë po ndodh zoti Osmani? Shifni, ka dhe shumë gjëra të tjera po edhe në nivel lokal. E nisët të çështja e alokimit të mjeteve, ajo çfarë kam vërejtur gjatë mandateve të mia në qeveri, po edhe gjatë si eksperiencë time politike, edhe përkundërse është jo parimore, politikanët janë kryesisht të fokusuar në projekte që dalin nga programi i elektoratit tyre ose i konstituencës tyre. Ajo është një instikt njerëzor që fillimisht punoni për vendin ka cili vini, pastaj për rreth dhe të arrini pak më gjërë. Kjo për shkak se ne kemi qeveri koalicionesh, qeveri të një partije që përfaqëson kryesisht komunitetin Maqedonas, qeveri parti që përfaqëson komunitetin shqiptar, nuk mund të pritni. Nuk është, edhe pse thash është jo parimore që një ministër që vjen nga Sveti Nikole ose nga Gjevgjelia të ketë në bazë ditore preokupim projekte të qytetarëve të Tetovës ose qytetarëve të Gostivarit. Dhe them mund duket jo parimore për shkak se ministri duhet t'i intereson i të gjithë. Mirë po, ju flas për nxitjen e përditshme për të përshpejtuar një projekt. Nuk mundet askush ta ndjen Shkup Blocën, sikur që e ndjej un ose një deputet ose një ministër që e kalon çdo ditë atë rrugë dhe prandaj kjo mungesa e vullnetit politik në të kaluarën ka shkaktuar shumë ngecje në realizimin e projekteve. Dhe kjo lufta e përditshme që bëhet në qeveri ndërmjet partive të cilët përcjellin interesin e qytetarëve që jetojnë në ato zona për të marrë hisen nga buxheti i shtetit është shumë e rëndësishme. Dhe unë mendoj që po jep rezultate. Tani të kthehem te pjesa e rrugës Shkup-Blac. Kjo rrugë nuk ka qenë në prioritet, të jem i sinqert në të kaluarën, për shkak se nuk ka qenë rruga prej Prishtinë Shkup. Dhe është, sigurisht, aso kohë është vlerësuar se cila është logjika... Me gjithë se ka qenë premtim parazgjedhor në çdo fushat nga... Në fushatat e fundit, prej 2014 ose e këndej. Ta shumë jam për momentin koordinator i politikja asaj rrugë, nuk e ndërtoj unë, ndërton dhe ndërmarja për rrugë shtetërore, mirë po unë në nivel qeveris koordinoj institucionet që tjenë të përshpejtohet kjo proces, kam gjetur situatë ku nuk kemi pasur as projekt bazë, as kornis financiare për siguruar. Unë mendoj që jo për të lëvdruar tani punën tonë si ekip gjatë kësaj periude, po vërtet për konstatuar faktet, se mbrenda këtyre muajve nga cilët e koordinojmë këtë projekt si sekretariat, është siguruar konstrukti financiar për mbi 130 milion euro, një pjesë me buxhet, një pjesë me kredi nga Banka Evropiane, është bërë projekti për pjesën, dhe është përfunduar projekti general i pjesës parë prej 2 kilometrave, dhe po punohet pjesa tjetër prej 10 kilometrave. Është në tenderime si për ndërtim tani më pjesa prej 2 kilometrave nga kufiri deri në hyrjen e fshatit Blac, është rrugë me gjitha standardet, nuk është renovim kjo tani asfaltimi rrugës. Po krejtësisht në një anash prej rrugës aktuale që është për të futur në kufi me Kosovën, ndërtohet autostradë me 4 korsi dhe si pas gjitha standardeve europiane. Për momentin thash është procedura e tenderimi, shpresojmë që do ketin kompani të interesuara për ndërtimin e kësaj pjese, kurse paralelisht po punojmë edhe në ekspropriimin e tokës, se ajo që farë kemi konstatuar është se të pjesa që tani duhet ndërtohet, rreth 90% e tokës është tokë private, vetëm 10% është shtetit,
dhe tani po bëjmë vlerësimin e asaj toke që të mund t'i kompenzojmë banorët. Unë kam ndërmend ditëve në vijim edhe t'i takoj ata banorë që të miremi vesht mos të ketë pengesa, po bashkarisht ta përshpejtojmë këtë proces. Dhe si pas një parashikimi të juaj, në kur mund të fillojnë? Gjithçka do varet, tani më nuk varet asgjë prej nesh, po prej procedurave ligjore, sa afatet që i cakton ligji, dhe varet a do ketë nga ajo, a do ketë kompani të interesuara të cilët do i plotësojnë kushtet për ndërtimin e kësaj rrugës. Domethënë, për pjesën e 2 kilometrave ne nuk kemi çka bëjmë më tepër, përveç çështjen e ekspropriimit, por ekspropriimi nuk na vonon për nënshkrimin e kontratës. Ne mund të nënshkruajmë kontratën, kurse ekspropriimin e bëjmë paralelisht me përgatitjen për fillimin e ndërtimit. Kurse për pjesën 10 kilometra varet nga ne, sa do e përshpejtojmë projektin, si do e përshpejtojmë dinamikën. Për këto 2 kilometra më asgjë nuk varet nga ne, po vetëm nga procedurat ligjore për realizimin e tenderit. Me që përmendat kontratën, ma kujtuat periudhën e zgjedhjeve lokale dhe kontratën ku ju si shefi shtabit në komunën e Çajirit, keni prezentuar kontratën me qytetartë, me banorët e Çajirit, dhe ajo që atëko në kontratë më pëlqeu dhe më sfidoi ishte regullimi i objektit i cili tash menaxhohet nga ana e Ministrisë Punëve të Brendshme si objekt tranzit për migrant në spital për fëmijë. Spital për fëmijë. Dhe deri më sot, të paktën me sa kam unë informacione, nuk ka asnjë pilot projekt, themi si do të duket ajo. Ndërsa ju qytetarëve ju siguruat se brenda këtij mandati do të fillojnë punimet. Deri ku janë? A keni njohuri në këtë drejtim, çfarë po ndodh? Kontrata u ka pëlqyer shumicës qytetarëve, jo rastësisht edhe mbështetën kontratën. Kontrata ka dalë si rezultati bashkëbisedimit me qytetarët, nuk ka qenë ide e imponuar nga askush, po ka qenë e nxjerrur nga nevojat e njerëzve. Mirë po, tani natyrisht obligimi për realizimin e kontratës i bie komunës dhe atje do mirë një informacione ma tepër. Ajo qëfar ne si pushtet qëndror bëjmë për t'indihmuar komunës në realizimin e saj, për shembul tani po merem me ndërtimin e një qerdhe në komunë Çajirit, në vlerë për mbi 2 milion euro, me gjitha kapacitetet që do jetë sigurisht një ndër qerdhët më të mëdha në komunë. Ka qenë kërkese komunës me projekt përgaditur nga ata, dhe kur ne si qeveri marim projekt të gatshëm nga komunat e kemi shumë lehtë pastaj për t'i finansuar dhe për t'i ndortuar. Ne gjejmë vështirësi kur komunat nuk janë aktive për t'na ofruar ne projektin, vendin ku duhet ndërtohen, regullimin e çështjes tokës dhe çështje tjera administrative, por presin gjithmonë nga qeveria për t'i regulluar gjitha aspektet, ajo është e pamundshme për shkak se qeveria nuk i ka ato kompetenca. Prandaj, për atë që është dërguar deri te ne, si projekt, si ide, si çështje iniciale e regulluar, ne jemi përgjigjur pozitivisht dhe po punojmë për ta regulluar. Si është bashkëpunimi i nivelit qendror me atë lokal i qytetit Shkupit me komunat tjera për rreth, cilat janë nën kompetencat e qytetit të Shkupit? A keni bashkëpunim? Shifni, kryesisht pozitiv, ka një bashkëpunim të mirë të niveleve të ndryshme të pushtetit, por a ka nevoj për ma tepër, sigurisht se ka. Ajo, tash, nëse më pyet një mu, gjithmonë ne themi se komunat duhet punojnë ma tepër, nëse i pyet një komunat dhe një qeveria duhet punon ma tepër, por sinqerisht mendoj që komunat duhet tjenë më aktive në presionin ndaj qeveris me projekte konkrete. Nuk mundet qeveria të finanson një projekt nëse ju nuk dorëzoni dokumentacionin e nevojshëm për një ide të cilet ju e keni. Atje ku, dhe ju shumë kolaj mund të shikni dalimin të komunat. Ju keni komunë që çdo ditë ju bombardojnë me ide dhe me projekte, dhe ju do mosdo në disa prej tyre do përgjigjeni si qeveri, dhe keni komunat që nuk ju trokasin ndër me asnjë projekt. Prandaj, mendoj që ka hapësirë për të përmirësuar, qoftë në
aktivizimin e komunave në përpunimin e projektit, po natyrisht edhe te qeveria për t'ju përgjigjur pozitivisht atyre kërkesave. Zoti Osmani, si janë raportet e njët partnerve të koalicionit, BDI, LSDM, aq më tepër kur ditëve të fundit po përfolet një vendim që ende nuk është zyrtarizuar nga ana e Komisionit të Venecias, lidhur me përdorimin e gjuhëve. Cili është qëndrimi në nivel të qeverisë, si partner koalicioni, si qeveri, si do të veproni, karshi kësaj që po përflitet që ligji, zbatimi apo implementimi i ligjit për gjuhët në gjyqësor është i kushtueshëm? Kështu, qeveria e ka miratuar ligjin, parlamenti e ka votuar gjithashtu, gjithë të thotë se qeveria rinë mbrapa këti ligji, mendon që është ligji mirë, edhe punon për implementimin e tij. Qartë, po në raport me vendimin e Komisionit të Venecias. Prandaj them, nuk duhet lidhet as pak raporti i Komisionit Venecias me raportet ndër qeveritare, ndër partijake në qeveri, për shkak se qeveria është e njëzërit se ligji është i mirë dhe duhet të implementohet. Tani, sa i takon këtyre debateve në opinion, mbi një të ashtu quajtur raport Komisionit Venecias, ajo çfarë mund të them, është se ajo çfarë ka arritur këtu në Maqedoni dhe çfarë shpërndar në format ndryshme në për opinion, është verzion pune i raportuzve të Komisionit Venedikut, mbi përshtypjet e tyre nga ajo që kanë lexuar në ligj dhe nga takimet që kanë pasur në një vizit një ditore që kishin në Shkup, dhe ky nuk është raport zyrtar. Raporti zyrtar besoj do del diku pas 10 orit dhe ne do mund ta komentojmë si institucione atë raport. Ashtu që derisa del raporti zyrtar ne nuk kemi çka komentojmë. Këto janë verzione pune, janë spekulime. Për shembull, un thash sot në një deklaratë, un kam parë një verzion pune të Komisionit Venecias për ligjin e gjuhës ku thotë përdorimi i dy gjuhësisë në banknota dhe në uniformat e ushtrisë është pozitiv. Një verzion ku thot përdorimi i gjuhës në gjyqësori vështirëson procesin e vendimarjes gjyqësorit dhe duhet të shihet si të lehtësohen këto procedura, ose thot nuk ka të qartësi se kur nën kuptohet gjuha Shqipe, kur nën kuptohet gjuha e komuniteteve që janë nën 20%. Mirë po, këto janë verzione pune për pikpamjet e raportuzve. Dhe nëse ne futemi tani në debat shtetror mbi pikpamjet e raportuzve, mendoj që është e kotë. Ne duhet presim qëndrimin zyrtar. Kur del qëndrimi zyrtar, ne kemi bashkëpunuar shumë afër dhe do bashkëpunojmë me Komisionin e Venecias. Për shkak se na kanë ndihmuar shumë në miratimin e ligjeve. Por Komisioni i Venecias është trup këshilldhënës. Pavarësisht kësaj. Jep këshillat, cili do qoftë që të jetë versioni përfundimtar i Komisionit Venecias, si qeveri do e mbështesni? Shihni, ajo është komision këshilldhënës, trup këshilldhënës, cili jep rekomandime. Ne do shohim ato rekomandime. Nëse rekomandimet janë në frymën e marrëveshjes së Sohrit, janë në frymën e qëllimeve tona për zhvillimin e shtetit multietnik dhe multikulturor, dhe kanë nevojë për ndonjë përmirësim teknik, do e vlerësojmë. Do të thonë, vendimin final e bim ne si përfaqësues të qytetarëve në parlament dhe në qeveri, mirë po jemi mirënjohës për përpjekjet e Komisionit Venecias. Ajo çfarë besoj që Komisioni Venecias nuk do bën, dhe asë që e ka bërë në të kaluarën, është jep vlerësime politike mbi atë se sa duhet përdoret gjuha, për shkak se çështja e gjuhës nuk rregullohet me ndonjë normë ndërkombëtare, nuk ka regulative europiane e cila thot se gjuha duhet përdoret kaq ose aq. Ju keni udhëzuesit e Ljubljanës, ashtu quhen, që dalin nga OSBE që të qartë përcaktojnë se si krijohet një shoqëri multietnike dhe si bëhet integrimi në sistem. Dhe prandaj, jashtë këtyre konstatimeve politike, çdo rekomandim që do lehtëson implementimin, ne do e fusim në planet e veprimit. Nuk mendoj që është ide e mirë ta rikthejmë ligjin. Eventualisht, për shembull, ka pasur një kërkesë bile nga ne që inspektorati të kalon nga Ministria e Drejtësisë në Ministrin për Sistem Politik. Se aso kohë kur u miratua ligji,
Ministria ishte sekretariat dhe sekretariatet nuk kanë drejt të kenë organe mbrenda. Tani, do më thonë, edhe nga ne ka pasur një kërkesë që eventualisht, por hapja e ligjit është e rrezikshme, për shkak se rikthen debatin etnik në vend, rikthen debatin mbi marrëveshjen e Ohrit dhe mund të tensionon situatën. Prandaj, unë mendoj, edhe pse po paraqykoj tani, se nuk po komentoj raportin, raporti do e komentoj atëherë kur del, por cili do rekomandim duhet bëhet pjesë e plan veprimeve për implementimin e ligjit e jo në vetë ligj, por do e shohim atëherë kur prandaj ju pyeta si qëndrimi i në nivel të qeverisë si është, pra bashkë me partnerët e koalicionit në këtë drejtim. E di ku thireni, thireni në deklaratën e ministres drejtësisë se do miren parasysh. Po, do miren parasysh. Ne nuk guxojmë të kryejmë përshtypje se ne nuk bashkëpunojmë me trupat e Këshillit të Evropës, siç është Komisioni i Venecias. Ne do bashkëpunojmë ta nemi në rrugtimin drejt Evropës. Ne duhet të jemi bashkëpunues me këto trupa dhe të shohim seriozisht rekomandimet e tyre, por mos paraqykojmë se ata kanë qëllime të këqija mbi ligjin, mbi gjuhën. Ju them se në një verzion Komisioni i Venecias thotë është mirë dygjusia në banknota, që aso kohë këtu kishin shumë njerëz, kishin dilema se a duhet apo nuk duhet. Prandaj t'i lëmë ata të bëjnë punën e vet. Ata nuk do bëjnë vlerësim të kushtetueshmërisë se nuk është kompetencë e tyre, nuk do bëjnë vlerësime politike se sa duhet përdoret gjuha, po eventualisht mund të japin rekomandime se si të lehtësohet implementimi i gjuhës. Unë mendoj që çdo ndihmë për të na lehtësuar implementimin është mirë se ardhur, për shkak se edhe ne shohim në teren vështirësi të ndryshme gjatë implementimit që mund të kërkojnë çështje të ndryshme, po absolutisht pa cënuar ligjin dhe pa cënuar substancën e ligjit. Si vlerësoni raportet ndëretnike, zoti Osmani, a janë të relaksuara, sepse në disa raste mund të themi se mjafton një shkëndije vogël që ka një... Kur takoj ambasadorët e rinë që vinë në Maqedonisë, nuk e njohin, nuk kanë qenë dëshmitar të zhvillimeve të kaluar, më them, raportet ndëretnike janë më të mira se kur, por mos i nënçmoni ata në asnjë moment, duke i marë si të shtruara dhe pa e çmuar mënyrën se si është arritur deri këtu, dhe sa është e vështirë për t'i ruajtur ato. Po shumë pak nevojitet për t'u prishur. Për shkak se unë mendoj që edhe ky stad pozitiv, në shumë situata është vetëm një mbules e animoziteteve egzistuese ndërmjet bashkësive etnike, ende të pashëruara dhe ende të patrajtuara dhe të paraqykimeve të shumta të grupeve të ndryshme. Dhe jo rastësisht thash që po të heqni perspektivën europiane si ngjitës i bashkësive etnike në sipërfaqe do dalin kundërthënjet ndërmjet grupeve të ndryshme. Prandaj marrëdhëniet ndëretnike duhet të jenë gjithmonë prioritet i çdo qeverie, prioritet i çdo politikani dhe çdo faktori në këtë shoqëri, për shkak se e shihni çfarë ndodh në Idrizov, që është fenomen trishtues i një forme të apartheidit jo shtetëror, për shkak se nuk është shteti atje që pengon nxënësit, po janë prindërit, dhe kjo është ende më shqetësuese kur prindërit pengojnë që me një shkollë të mësojnë përfaqësues të dy komuniteteve ose fëmijë të dy komuniteteve. Kjo fletë se ne duhet shumë të punojmë për shërimin e paraqykimeve në këtë vend, se ashtu si që thatë ju, mundet një shkëndi po të nxjerrë në sipërfaqe gjithë paraqykimet e akumuluara në këtë vend. Zoti Osmani, ka shumë për të folur nëse i kthehemi integrimit vendit, hapjes të kapitullëve, po ato do të alon për ndonjë radhë tjetër. Të shpresojmë se do e marrim datën për fillimin e negociatave dhe atëherë do të flasim ndoshta edhe për grupet e punës, ekipet që do duhet të kryjnë reformat me gradualisht ashtu siç do hapen edhe vetë kapituj. Për në fund do doja disa pyetje lidhur me zgjedhjet në Kosovë, zgjedhjet e 6-tetorit. Përfunduan me një rezultat ku pushteti aktual humbi, pa doli në opozitë, fitoi opozita, Albin Kurti
kryeministër i Kosovës, në bazë të informacioneve deri tani të paktën që i kemi. Dhe si e shikoni ju në prizmin si shkup zyrtar, fitore e Albin Kurtit dhe kryeministrin e ri të Kosovës në bashkëpunim institucional mes dy shteteve, por dhe në aspektin e bashkëpunimit apo të politikë bërjes shqiptare në trekëndshin shqiptar Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Kështu, për ne që nuk jemi protagonist drejt për drejt debatit politik atje në Kosovë, ma te për në intereson procesi se sa epilogu i procesi dhe rezultati politik. Për shkak se procesi i rregullt elektoral tregon për maturin dhe pjekurin e një shoqërie, një shteti dhe institucioneve të ati shteti. E ne, edhe si zyrtar shtetror tani po flas, po edhe si shqiptar, jemi shumë të interesuar që Kosova të shtet ndërtohet dhe të rumbullakson shtet formësimin e vetë dhe të ndërton institucione serioze me kapacitet për të bërë pjesë e komunitetit ndërkombëtar dhe organizmave ndërkombëtar, dhe mendoj që kjo është e rëndësishme shumë, dhe jo rastisht dje thash në një rast Kosova i dha leksion rajonit për zgjedhje të rregullta, për kulturë demokratike, për kapacitet institucional për të mirëmbajtur demokracinë. Zgjedhjet janë esenca e demokracisë. Prandaj kjo duhet vlerësohet fillimisht dhe duhet përgëzohen qytetarët, përgëzohen elitat politike, se ju mund thoni kohët e fundit në shumë vende zgjedhjet janë të qeta, po të keni zgjedhje me rezultate ashtë për afërta të shumë partive politike dhe mos të keni një incident gjatë fushatës dhe gjatë ditës votimit, vërtet është për të përgëzuar dhe për të dëshiruar. Kurse sa i takon epilogot, përsëri do të them, ajo çfarë është më e rëndësishme është Kosova të formon institucionet sa më shpejt, ku institucionet funksionale, për shkak se para saj janë shumë sfida. Sfida të mbrendshme që kërkojnë qytetarët natyrisht, por sfida kryesore është dialogu me Serbinë. A besoni në qeverinë e re, me në kryet Albin Kurtin, se do të bëndi qka më tepër në drejtim të mbylljes të qështjes me dialogun Kosovë-Serbi, qështjes e hapur, ka paralajmërime se taksa do hiqet për gjitha të cili do jetë kushti që të ketë një pranim nga pala sërbe, a duhet të bëhet me shkëmbim teritorit, do të ketë ndryshime në drejtim? Unë besoj në kapacitetin e elitës politike në Kosovë në përgjësi, se ajo elitë politike dha kryoj këtë proces zgjedhor, dhe siguroj këtë proces zgjedhor, dhe kushdo që do formon qeverinë dhe do reflekton vullnetin e popullit, unë besoj që do kenë kapacitet për të balafaquar me çdo sfidë. Ajo çfarë do kisha dëshiruar më tepër është më tepër bashkëpunim dhe unanimitet ndërsjell sa i takon pikave strategjike. Të njëjtën e kërkoj edhe këtu në Maqedoninë e Veriut, se ne mund debatojmë mbi politikat dhe të kemi politika kundërthënëse, politikat të shëndetësisë ndryshme, të taksave, politikat të arsimit ndryshme, por të përcaktime strategjike, BE dhe NATO, cila parti politike ka dallim këtë drejtim. Dhe prandaj do kisha dëshiruar një bashkëpunim më të madh edhe mbrenda aspektit politik atje dhe veçanërisht ndaj zgjidhjes dhe përmbylljes së kontestit me Serbinë dhe rrumbullaksimit të shtetë formësisë dhe pranimit ndërkombëtar të Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe në organizata tjera. Unë pres që vitin e ardhshëm do ketë angazhim shtesë në këtë drejtim. Më pëlqen dhe përshëndes angazhimin shtesë amerikan këtu në rajon, po edhe bashkimit evropian veçanërisht, dhe mendoj që do jetë sfidues ky vit, por besoj në kapacitetin e elitës politike kosovare, kushdo që formon qeveria atje, kurse ne do jemi përkras për çfarë do zgjidhje, për cilën ato do mirën vesh. Nëse lidhim zgjedhjet e Kosovës me situatën në Maqedoni, kjo është pyetja e fundit. Opozita maqedonase në çdo kushtëzon në fakt, çdo vendim, çdo nevojë miratimi të një ligje kushtëzon me zgjedhjet parakohshme,
parlamentare, por a mendoni se ndryshimet të cilët ndodhen në Kosovë me ndryshimin e elitës politikëbërëse mund ta sensibilizon opozitën shqiptare këtu që të kërkon zgjedhjet parakohshme, që të jetë më e fuqishme, thjesht të ndodhin ndryshime ashtu siç u than në urimet e fundit që ju dhan Albin Kurti, atë mund të ndodhin ndryshime edhe në Maqedoni. Nëse opozita në Maqedoni shpresën e vetë me e ka në suksesin e opozitave në vendet tjera, mirë për atë opozitë. Qytetarët nuk votojnë mbi suksesin e opozitave në vendet tjera, po mbi atë çfarë ofron ju. Dhe prandaj unë inkurajoj këtu opozitën që një herë përfundimisht mbas atë viteve të dalin me një program konkret çfarë u ofrojnë qytetarëve në çdo fushë, çfarë u ofrojnë për të arritur stabilitetin politik, çfarë ofrojnë në aspekt konsistencës politike, çfarë ofrojnë në shëndetësi, çfarë ofrojnë në arsim, çfarë ofrojnë në kudo tjetër, e jo me shpifje, me sharje. Nuk e di pse nuk kupton kene opozita se opozitarizmi nuk mund tjetë frustrues, nuk mund tjetë i ashtu quajtur opozitarizëm arrivist, i pak nacis personale, po duhet bazohet në një strategji, në një program, në një vizion, në njerëz të duhur, në kapacitete njerëzore për t'i implementuar politikat të cilët ju i prezentoni. Dhe mendoj që një opozit mund ketë sukses, tani jap këshilla falës për opozitën, mund ketë sukses vetëm me një program serios dhe me njerëz të dëshmuar dhe serios. Unë mendoj që opozita në Maqedoni në asnjë aspekt ende nuk është e gatshme për të ballafaçuar me sfidat e udhëheqjes së shtetit. A mund të kemi në Maqedoni zgjedhje parakohshme? Sa i takon zgjedhjeve, ajo çfarë shihni si interes partiak, tash po flas si i BDI-s, ne na konvenon zgjedhja nesër. Për shkak se gjitha anketimet thonë se ne nesër do dalim shumë më të fuqishëm se edhe në zgjedhjet e fundit. Mirpo për shkak NATO-s edhe BE-s, mendoj që deri sa të rumbullaksohen këto procese, a do rumbullaksohen diku nga marsi prilli besoj, tani unë besoj edhe në dhjetor do rumbullaksohet NATO, po për shkak Spanjës eventualisht mund shtyhet një muaj dy, kurse BE-a... Po për shkak të zgjedhjeve në Spanjë, po ta logarisim procesin e NATO-s është më... BE, varsish kur do jetë mbledhja e parë ndër qeveritare, do jetë në dhjetor apo do jetë në janar shkurt martë. Tash, them hapur. Pas muajit maj, gjithë shka është e hapur, me atë që mendojmë që tetori 2020-ës është zgjidhja më e mirë për zgjidhje të parakoshme, tetori 2020-ës, edhe pse po e lëtë hapur pas muajit, përshak se atëherë do mbyllën gjitha temat, edhe do jetë çështje e kompromisit politik në mjetë partive politikë. Nëse për opozitën do të kërkohet oferta programe si qëtat ju nga na e qytetarit, nga pushteti, qytetarët do të kërkojnë rezultate dhe efekte pozitive për mandatin 4 vjeçar. Nëse më lejoni, ne kemi mandat 2.5 vjeçar, në zgjedhjet kemi dalë si parti politike me 5 përbetime, nëse ju kujtohet 5 shtylla programore, ka qenë barazia gjysore, ka qenë NATO, BE, vendimarja konsenzuale dhe barazia ekonomike. Barazia gjysore u kryhë me ligjin për gjuhë, NATO po kryhet, BE po kryhet, barazia konsenzuale, vendimarja konsenzuale filloi të instalohet me kryetarin e parlamentit dhe kryetarin e shtetit, barazia ekonomike është proces në vazhdimësi. Ashtu që nëse referencë marim programin zgjedhor, kjo është një prej mandateve më të sukseshme që kemi pasur. Zotë Osmani, unë ju falenderoj që ishit sonte në argument, të shpresojmë se do të marim datë për fillimin e negociatave, do të flasim edhe për sukseset e tjera. Ndërsa juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, bashkë miru pafshim deri në argumentet e radhës.